¡Hace mítime! ¡Ur fas un! ¡Fiamme tu me matire! ¡Chao! ¡Mkan! ¡Mkiof, shkun, ya! ¡Stichus, que me amo! ¡Sumeti! ¡Vec! ¡Mia chafiaden! ¡Avdul Pavats! Thuj, mlevi trimat edukacinit, edhe ku të bëhen, jo ma shumë se të sahat një qavë qakorit. Të presme më arë. U bo bashkë, me bajraktarë, priti gjema, të madhe thiri njaj gjemari komandanti i arxanic gjem i po bajraktar a zem micin e porosit qova se me dhe sakur, edhe meri tjemë të rrugos, më syni thuj, ka shekulari, se hov ka mon, njaj mjekër zi, që i pojthon për emën, drash mihali, për pihorit, prej pihorit, kullat e mokënës i paskam syni. Syni, trima, ka shekulari, se ka mo për e qeni, në mokëna me hi, me prej gra, me prej fmi, se ko kujton. Qirungova, është boshnjaki, priti gjema, Shue azemi, e qoj zanin duka gjinë. Azem gjela, gjemari, unën pushtë, e të fillu e jonë ka smilovica. Kanë zonë, pritë, Molet zezër, se kem pun, thanan, smiljovic, se luft me bëndu, me shekullar. Dytit, resht, edhe trine, shkjepën pluma, kur pandar. Veç, është varrua gjemari, veç stelen vetën, jo, a zemnici, u ka përshkje fytë për fytë, o ja po të prasta, jam ke mytë. Pesa gjashtë, i lakë vra, se shuën pritë, të tekën ra. Ne djemë të rrugos, yrysh bon, jathyun, jathyun turin cërna gos, edhe i murën, gjemë në zirë. Mos me janë me kjaj lokja, ishtin në dhe, të kula, në mokën. Qahu! Që e mariti, me në pushken, a se Mehmeti, që e kemë ljumë,